Qërë të ndojmë këtë shahirë? Po edhe për para ka ndojmë. Ma shumë ka ndojmë për para dhe që nduan punë. Ma shumë ka ndojmë për para, zë tash. Mua nuk më pëlqejnë shumë vendime të cilët janë marrë në Kosovë para se unë bëhem kryeministër, por ju përshini që nuk më pëlqejnë edhe vendime që merrem teksa jam kryeministër. Sepse populli i Kosovës po don marrëdhënie më të thella e më të gjerë. Sepse populli i Kosovës po don. E dijoni çka po don. Sot dëngova intervistën që mbrëm kryeministri Kurti e paska pas dhonë për RTK-n, respektivisht kolegën tonë Fitorën. Edhe me të vërtet kanë disa pjesë fantastike. A, jo mi komentu, mi ngu, mi thirë shok, dhe me thonë, që të angojmë këtë shahirë se në knoqim në lutë parën. A, që thujnë, mbreslense, sepse në kuadrë të kryeministrit Kurti, ta shikena disa personalitete, pra këmon nuk është vetëm, kjo është vetë i dhejti, po më duket. Edhe, pretendojmë qëtë pjesë. Keni pranuar të implementohet diçka që e ka thënë gjykata kushtetuese. Se bët këtë, kryeministër? Keni thënë pastaj që nuk jeni pajtuar me vendimin, për duhet zbatuar. Mua nuk më pëlqejnë shumë vendime të cilët janë marrë në Kosovë para se unë bëhem kryeministër, por ju përshini që nuk më pëlqejnë edhe vendime që merrem teksa jam kryeministër. Pra, kryeministrit Kurti, jo veç që nuk i pëlqejnë vendimet, ta shim thasi disa Mustafës dhe Ramon Gjeradinoj. Kryeministrit Kurti nuk i pëlqejnë as vendimet që i ka morë kryeministri Kurti. E ta shqysh me marë seriozisht një udhëhes shtetit, kur e ka një botë kuptim t'il. Pra, qyshe merë t'ive, përveç nëse për një men e ka një personalitet dyfisht ose trefisht, ku që ky studjeve nuk pajtohet me atët kuvendit, e aj kuvendit nuk pajtohet me atët qeveris, e aj qeveris nuk pajtohet me atët Bruxellit, e kështu me radhë. Ky për del të Fitorja, edhe për i thët, unë i jo vesh me atët tjertë, unë i ja që edhe këti tjetërit, së nësë pajtohet as me këto. Që kjo ke pjesa e parë, që ma i ke pak gojen kërë ngova, që ta shëtët për gjukatë kërësituse? Pra nuk më pëlqenë mu një mëri vendime që janë marë. Për ty të pëlqenë asë vendime që i ke marë vetë, e gjyru të marë se rëzërsh të ashti kërës pëlqenë vendime të gjukatës kërësituse. Preja të mësetutje. Qështja ka filluar edhe të shkojnë në temen tjetër. Mëndis agencionit katastral dhe zyres katastrale atje në komunikacion. Besoj që raportet tona me Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një aliat i pazëvendësueshëm, paçmueshëm, si një partner substancial në të kaluar, në të ardhmen, e sidomos tani në këtë vit të rëndësishëm, dhe si një mik të dëshmuar, janë shumë mira. Por marrëdhënia do të thotë edhe marrje edhe dhënje. Jo veç dhënje, pa edhe marrje, apo marrëdhënje. Në anën tjetër duhet jetë një raport me rrugë dy kahore, jo veç një kahore. Çfarë po thuve? Nëse për të pasur marrëdhënie të shkëlqyeshme, kushti dhe garancia dhe mundësia ose serviliteti, po aso i kishin pas ma herat ata. Ata kishin qenë kryeministra sot, ata që shkuën, jo une. Që Allah njeri që është vertikalisht që qëndran, që nuk ka servil, që ka dignitet, ajtë se gane. Pse rëtë puna une më bo kryeministra? Pasha zote, pytja ma e mirë që ja ka shtru në erë këtë vetës është pse erdhë puna unë mu bo kryeministër. Këna me pyt na edhe një kod gjatë pse erdhë puna ti mu bo kryeministër, po që ta shje bo. Sepse populli Kosovës po donë marrëdhënie më të thella e më të gjerë. Sepse populli Kosovës po donë, e dijoni që ka po donë. Gjera. Ma të thella e më të gjerë. Nga serviliteti. Po me përfitu nga... Qërë me qëfar, qërë, hajvani, po thët atat part jënë konë servil, atat part që i kanë silë bombardimet e natës që i kanë hek trupat serbe piktuit, atat part që i kanë shpallë pavarësin, që të ka një uftë Amerika, piqunë servil, a kë është tamanile që thujnë, lideri duhen për mja kalzu venin Amerikës sepse populli po lypë.
pajtona, për që s'o ka lyp populli, o ka lyp. Alla, i le të si shdrujp dhe i në fund. Raport me Amerikën? Pa i besoj që kështu është përshtypja shumicës qytetarëve që na sëllën neve, presidentin Gjozë Osmani, kërë parlamentarë, dhe mua në këto ullëse të lartë atë Republikës Zonë. Ma zë shdërëp ne. Në që kjo është përgjitja e qytetarëve. Populli dëshirante që edhe me partnerët e aletët tonë. A që ka o ka dëshirën populli, pak u ka e gjonë. Shkujnë adhe një pjesë pa të bukur shumë. Dhe vrejnë një dalim me para 3 apo 5 viteve. Një. Ma gjeni një protest me mua si kryeministër, ku e keni parullën duam punë. Duam paga më të larta po, duam kushte më të mira të punës po. Kër kushte ka protesta më, ku e keni parullën duam punë më nuk ka. Dhe mos harroni që në vitet e kaluara. Dhe me kësë në gjonë një pa punë më. Hinjorena për shpia, kërkush pa punë sështë. Një? Gjdo e dyta protest e ka pasur së poku një parullë duam punë. Dhe me thonë, po thot para si më konë në kriministë, gjdo e dyta protest e ka pasur ka një parullë duam punë. Protesta që i ka organizu kjo vetë me parulla, piciton atë protesta, për tash s'po koqë asis që tash ti e kriministë dhe visë dalësht ti me protestu me parulla duam punë. Po i dybe mirë shkon me ta gjithë dhe ty një punë. Pra, punësimi është punë shumë kësot? Jo, punësimi është rritë. Po, që është të rritë? Edhe për këtë ka akuz që ka... Që është kona e aforia ku këshin pas dojnë me lazez me protestu me ly punë, edhe aja tja ishtë dojnë në binë, një politikana, një biznismen, dhe a hajde të tha me punu, dhe o këshiri me lazez dhe ku më gjete bash mu. Edhe kë... Ka njerë që kanë dojnë rrja shvendit? Po, edhe për para kanë dojnë, ma shumë kanë dojnë për para. Ma shumë kanë dojnë për para, se tash... Tash pa dolin për tjera rëzyje. Dolin për para, u thëshin duan punë. Ikja ma e madhe, a dini kur është? Është në dimrin 2014-2015. Atëherë kur shkatrua vjani... U, ku, ku që farë huti? Dhe me thonë, po normalisht që nështë ta ka posë ma shumë se ka posë banur ma shumë. Po edhe pe që erë dhe ti ka gjanomi dullin. Edhe u po qeveria për dhe këllit dhe ka. Atëherë është ikja ma... A që atëherë, nuk e moni men ju i një tri do pi juve. Në 2014, kur o konë bo qeveria LDK PDK, nuk gjojshe be njëri në përshrije. Kitë pa të ndollë. U këthyrë ma ne ku erdhe Albini, kryeministër. Po kanë vazhdu duan punë. Duan punë, po ka pas greva, kryeministër. Ka pas greva dhe punëtorve të arsimit. Ka pas greva dhe punëtorve tjerë të ndërmarjeve publike. Pra, njerëzve të punësuar. Po, paga. Po, këtë më dhe më. Paga më të larta, po kërkojnë. Paga më larta është porta e konsumatorit. Janë, e pavërteta është në disa rrofshë këtu. E para, njerëz po dojnë punë, për dhe ata që janë punë, po dojnë rruga më të nolta. Unë nuk e di që kona e njeri që thotë mos marret rrugën. A kuptan, paga më të larta po. Kushte më të mira të punës po, po duan punë, ma gjeni të rrugë që 3 vjetë në protesta ku dushmë. Për ti e kryeministër që 3 vjetë, se ti kënë zirë ato parullat. Paga më të larta, përshka këshmive të larta. Shkon kjo si kërkes. Nuk është mundshme. Me që edhe këtë kemi zbut për bes si... Për bes e kena zbut, pa muk i kena bo qmimet. Qa thët më njeri? Kur gjo, o mirë mas mi komentu më kur, vesh mi ngu që shtë. Mi ngu për seri.